Tre qytetarë kanë humbur betejën me virusin COVID-19 gjatë orëve të fundit, duke çuar në 380 numrin e viktimave në vend që prej fillimit të pandemisë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ata vuanin edhe nga sëmundje të tjera. Në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekëve, fatkeqësisht e kanë humbur betejën me COVID-19 një 58 vjeçare nga Tirana, një 63 vjeçar nga Lushnja, një 66 vjeçar nga Fieri me sëmundje bashkëshoqëruese. Sa i takon situatës epidemiologjike, janë konfirmuar pozitiv 132 raste të reja, ndërsa janë kryer 824 testime. 31 raste në Tiranë, 15 në Elbasan, 12 në Durrës, 10 në Fier, nga 7 raste në Lezhë, Pogradec, nga 5 raste në Shkodër, Korçë, Mirdit, Berat, nga 4 raste në Lushnjë, Përmet, Bulqis, nga 3 raste në Tropoj, Gjirokastër dhe Patos, nga 2 raste në Fusharës, Kolonjë dhe nga 1 rast në Has, Vlorë, Librazhë, Kamës dhe Ura Vajgurore. Në 24 orët e fundit, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, janë shëruar 95 qytetarë, ndërsa vazhdojnë të marrin trajtim në dy spitalet COVID, 185 pacientë, 16 prej të cilëve në terapi intensive dhe 4 në intubim.